Detyra jam duke drejtuar shtetit tim, cilit i përkas dhe cilit i kërkoj një zgjidhje, jo për nënën time. Për të gjitha nënat tona, të cilat kanë, duhet të kenë jo thjesht një dritare te e-Albania, po duhet të kenë një derë dhe ajo duhet të jetë dera e Ministrisë së Mirëqenies Sociale, e cila duhet të jetë një derë e hapur, një derë e njeriu me empati që bëhet ministër në këtë ministri. Një njeriu i cili e ka të qartë që ky shtet ka detyrime. Dhe në këtë ministri duhet kaloj që nga rimbursimet, të cilat nuk mund të jenë nën dëshirën e Ministrit Shëndetësisë që ndron herë pas here. Nuk e di në fakt sa e mirë është Albana, më e mirë duhet jetë me siguri, por unë kërkoj një ministër me empati, një ministër me përgjegjësi, një ministër me dhembshuri, një ministër që e ka qartë që Partia Socialiste e Shqipërisë duhet mendoj për mirëqenien sociale si një entitet, si institucion më vete, që ka përgjegjësi për prindërit tanë dhe për ne që po moshohemi duke u shërbyer atyre. Dhe jam e sigurt që ne që kemi dhembshuri, se pa dyshim jo të gjithë e kanë, madje po ta vije re në këto balkone, herë pas here, nxjerrin kokën qen, sepse njerëzit preferojnë tani të mbajnë qen dhe jo pleqe dhe plaka që nuk ju duhen më, ka ndryshuar kohërat. Por nuk kemi mundësi ta trajtojmë me sociologun, ne kemi nevojë ta trajtojmë me një ministri që i përket pikërisht kësaj moshe.